Po për vrasjen e Jusuf Gërvallës, profesor, ke po, ke hasë në një dokumentacion në UDB? Për vrasjen e Jusuf Gërvallës, te unë që gran ka qenë edhe Hysen Gërvalla, vlau i Jusufit. Ati ja kumë dhanë të gjitha informacionet që janë dash, se ideologu i kreta të projekti është Ibrahim Kelmendi. Kurse Riza Saliu ka qenë informator në ambasadën e Shqipërisë, kanë dhënë, kanë marrë informacion. Pra ju po thoni që se është akuzeron profesor Ibrahim Kelmendi ka qenë ideatori i vrasjes Jusuf Gërvallës? Sigurisht, edhe prandaj më po ai ka shkruar. A keni dokumentacion për këtë gjë? Ka në arkiva plot ka, edhe dinë edhe ai ka biseduar me mund telefon edhe Ibrahim Kelmendi. Ka shkruajtur librin Atentatat, po do sende ose shumë sende nuk i thot, nuk i rafen. I ma sekrete. Po, a keni asë në dosje për këtu që Ibrahim Kelmendi ka qenë... Po, une që kam ledzu që mbajnë mend prej arhivës, kanë qenë njërës shfridzuun prej kretë shërbimeve të Beogradit, grupet, sidomos këta marxist-leniniste, edhe pse kanë pas konflikte në mes vete, antagonizma, pa. Mandej me këta grupet tjera në Belgjik, për shembul në Bruxelles, kjo grupa që kanë qenë me Enver Hadrin, mandej Vebi Ibrahimi, në ata likvidohen, ka qenë ma tepër ka qenë si zogist, pa. Rifat Kolgjini, pa. Edhe ai ka qenë Bruxelles. Po për Riza Saliu, që ka do është me thonë? Për Riza Saliu edhe ai din do informata, po ma shumë i ka dhona i në ambasadën e Shqipërisë. Din informata? Din informata, ka informata, ja ka dhënë Shqipërisë, Shqipëria i din heshtën, ja ka dhënë një farë diplomati Simon, ja ku marru emri. Po për shkrimtarën e madhë, Ismail Katari? Ismail Katari, se flisnin libër diçka? Dorën zemër, ka shkrujt libra shumë, është shkrimtari kombit, është shqiptari madhë, si shkrimtar. Edhe antarën deri në Akademin e Shkencëve në Tiranë e kanë bënë nga respekti si shkrimtari ma. Por, më kanë thënë njërës kompetent, ama si njëri nuk vlenë, është shumë cinik. Pse? Po ku ta di, unë si njëri, ndoshta nuk është qaqë komunikativ me respekt për të një person. Keni shkru diçka për të në liber? Po, a i din shumë informacione prej KGB-së rusit sa i gjë ka kry shkollimet taj. Edhe po, pse i heshtën ose ndoshta i din vetëm aje edhe Enveri. Enveri e ka pas për herë pranë. Ki i thotë se shkrimtari Arshipipa i Shkodrës ka qenë diverzant. Nëse ka qenë diverzant, atëherë Kadareja din shumë gjaja për diverzantët. Shumë diverzant sigurimi i vrau ende para në tokë. 29-ën e 50-ën e grupën e Leshanakut e mandej këta grupa Kosovarë. Po, që ka keni shkru konkretisht në liber për Ismail Kadare? Po, unë e kam shkru të gjaja që me qëllim që ajë të mund të rëfen, të mund t'i qka të tregon, me i po nuk di, heshtëm, nuk rëgon. Po, që ka jo keni thonë në liber nëse zgaboj që kër është bë masakra ajë ka qenë të pi Irakitiko, na? E, jo, ka ndovë 81-ën, gjërsa në Kosovë ishte problemi me policinë Jugoslave, me ushtrinë Jugoslave, a i ka marë pjesë në intubim të poetëve, të shkrimtarve në të lidhjes në Serbi.